Daniel Xhavara nga Vlora, pas 32 vjetësh në emigrim, u kthye për të investuar në vendin e tij. U mendua gjatë dhe prej një viti ngriti në një sipërfaqe prej 1 hektarësh, këtë fermë për kultivimin e kërmive në fshatin Penkov të Selenicës. Duke folur me një shok italian që vazhdon biznesin me kërmin, më lindi ideja që të kthesha edhe të hapja një fermë këtu në afër Vlorës. Kam një 3-4 vjet që studioj, edhe ky është viti i parë që unë po e aplikoj. Tregon se siguroi dhe kushtet e nevojshme për të kultivuar kërmi. Kërmilit i duhet një tokë e mirë, mos ketë pesticide. Kjo lakra që ne kemi marrë nga Italia, edhe duhet pusi me ujë, duan ujë ditë për ditë. Në kohën, sidomos në kohën e thatë, e këpon, edhe dyta duan përkushtim. Sa kohë duhet për të përfituar prodhimin dhe për të bërë gati për treg? Gati një vit. Një vit? Po. Edhe në mënyrë natyrale. Kjo është gati bio, e këpon, se nuk ka asnjë lloj pesticide që ne jedhim, ose mangjime që ne jedhim. Ai njeh mirë dhe vlerat ushqyese. Protein më e pastër dhe që nuk ka asnjë lloj thiami, kolesterol, edhe ka shumë benefite për ato ilaçet, për grykën, për ato aknet e fytyrës. Xhavara ka gjetur dhe tregun. Italia prodhon gati 20% e asaj që ata e kërkesës që kanë ata, edhe 80% e marrin nga jashtë. Ka shumë kërkes, po. Danieli ka investuar rreth 50.000 euro në këtë fermë me kërmi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.